Problem pak se më është të sipër. Po të them unë se e di unë gjonat qytet. I qind mje ka, e kanë morë kaparin për të rëp. Dhe kush t'jetë në makinë me to kanë me shkrim vdek vllai. Ka problem e ka punë, e di boll mirë edhe vetë rob të Klevio. Kaparin Klevia pjellë soma, rob të mund mos kujto, mos kujto se kusin kollaj, sa shumë pjellë soma, shumë i zgjut për të rujt. Ai sa ka ardhur në motën 313 ka kërkuar dhe mbrojtje rob të motra. Arkimedin. O fire, mos u kap me çunat e Dubait se të fiken thjesht edhe në avion të rrëzojnë avionin. E bojnë në motën. Edhe i Shkodrani ka morë kaparin për to, se unë e di. Muhabetet, i Shkodrani. Po të mori kaparin ai të kryn punë fratelo për kokë vllait. Të Jam fik. të për ma shumë fund. Po të mori kaparin ai dije që veç inshallah del e ik vrap, qysh ditë parë. Nuk e di, aty po thonë motër, unë me vërtet kam bë gabime, po maksimumi ne kena bë gabime të fusi njerëzit të rrëhëm. Po ai ka hyrë në vene ku s'do të më hyjë shoku se nënë motër të fusi mileti. Si një pjellë sa më mor jetën. Do të më hap sytë plak se do të kesh do të kesh kujdes po ashtu. Unë në Tiranë ças marr vesh, a kupto edhe e kena një gjuhë muhabet sigurt, është njoni shkodran, flitet, e ka marrë kapari, po qeka shumë i rrezikshëm valla, më nër familje. Po unë nuk ja duhet keqen, e dash Zoti ai shpëton, e nuk e shef vdekjen me sy, se unë me ka kam shoqni gjatë, nuk mund ta shoh shokun apo të vdekun apo diçysh, prandaj përfitoj nga rasti, e di që ka me më pa ai mu nga burgu i Fierit, edhe pse nga burgu i Fierit po ta jap informacionin për herë të parë o Fire, o tu mundu me më bë dëm, po s'ka problem. Unë po të them, Po, o tu mundu me më bë dëm prej në burg me njerëz. Jashtë. Ja. A ku unë e patalon atë muhabet, po vari ka, se ai ashtu më mësue, po vetëm po përfitoj nga rasti tregoj Buza që ditë parë si dalësh nga burgu Fierit, hyp avionit privat. Kaq kam për detyrë për 20 e sa vite shoqni që njifena me paralajmëru. Dhe do kesh fundin më të madh që do kesh shqiptare. Unë s'e kam problem se po e them këtë gjë se më dhimbse, se kam 23 vjet shoqni. Devion kur dalësh, hypi avionit edhe ik se s'kan me t'i gjetë as kockat. Po secili ja bo vetes vet. E unë me datë 13 jam te lagja prapë o fire, e që aty më kanë. Edhe kur që më ka bo nona, nuk o mik, o Leon, të shifsha me kar elefanti familjen. Edhe kur s'ka mik vrap, çdo lloj situata që më ka ndodhur fratele, unë kur nuk iki vrap. Rrish aty ma mirë, myte me dek, po kur, po ta thot dhe shokët e mi, kur vrap s'ko mik. Kështu që keni kujdes. Dhe Filloni mirë. Jo se dele dhe pak dele dega viti tjetër të sigurt dhe ke jashtë Klevio. Mirë, dali më fratele, unë prandaj po përfitoj nga rasti. Leon, Pa dhe shit vit po deri vit tjetër del. a ka kuptuar Kimedin? Kanë me dalin e të bëjnë çfarë duan e të hajnë kokat e veta secili. Unë kam për detyrë edhe me një për ty me thonë o vlla, shiko se ki kujdes se a më kupto. I kena qaq respekt sa mi çu fjalë njëri tjetrit me një muhabet që jo ka të bëhet ndaj kurth ndaj gjë, të më kuptu. Po. Ja ja, rob mirë, ka janë pak nga kupton. Ma një mus munë një mund, po pak një fjalë më ja thon sa shkeq. Po.